Së cili artiste e shprej ato që e ka dvetën, unë e shprej gjithmonë ato që e këmë pa marë prasysh, është një histori që ka të bëjë me diqka që është s'pëdi, në këtë rast po thomi love ose diqka tjetër, qka do që të ka, qka do që është për momentin për mu të une aktuali, e bëj, nuk do me thonë që është gjithë qka e vërtet, nuk do me thonë që po më në jo e vërtet duhet me konë, po nuk do me thonë që është gjithë qka e vërtet, që e përket se njerës ka njerë e marën që ajo i ka ndodhë njerët mu personalisht. Po. Nuk do me thonë ajo që mu në ndodhë mu ajo ose diku tjetër, po si do që tjetë, kjo është veç një diqka që une e sho, e kum pa, ose e kum ni. Kështu që gjithmonë shkruj në qatë aspekt. Kështu kjo kënë ka nga radhës që ka pas plan me dalë, në fakt, edhe pse ma kanë ngut pak procedurën, për shkak se e kanë, dikush e ka vjedh një demo, e ka qit pak ma herët një demo verzion, veç me një shtru, më ndi, është do është pak ma shpejt se që o kom plan mu bo. Edhe, po si do që tjetë, unë jam prap i knaqën, besoj që e më ka pëqyë edhe njerëzve ka dalë mirë. Po, kena menu, kom full shumë maheret, po mënej, është diskutu shumë maheret. Në fakt, unë edhe jem konë në fakultet në design, në design grafik, edhe e du designin, e kam si pjesë dytë rej muzikës, kështu që përqetësi po flasë. Jo veç fashion design, po jo, unë nuk kam kohë më marë me atë punë, në fakt, unë veç e du atë punë, nështë të najherë e kësha bo një linë ose një diçka që herë pas herë i kësha marë. Në atë punë veç për shkak asaj që e du, e këmë diskutu me njëz që janë këtu ma aktual, me njëz që më kanë një muë herë pas herë dhe i këmë di muë. Kështu që nëse kam e pas diçka në tarë, më besoj që kanë mund i formu krejtë, dhe kam e konë diçka shumë e mirë. Po, e kam e periuda në fakt, po punën e gjimit pak e kom marrë ma seriosisht, ka një vjetë që e kom marrë ma seriosisht, periudën e verës s'ku kujtë me shku, djeja, kom njësë këtë periudën tjetër, kështu që e kom marrë pak ma seriosisht, jam ushtrej regullisht, manin, kështu diçka me sport, diçka shumë rralë, mundën e herë me ligu basketbol, po nuk kem që mirëna me nëjë sport tjetër, s'kem, kur kom e shku, pa ato ma shumë e kam si qef se marë si sport diqysh, edhe pse është sport ajo, ko gja sport. Ushqimin po, nuk është që runa non-stop, se kam atë problem, po në momente kur muna më rrujt, runa, po jo dhe shumë. E kom një organizm, ko gja interesant, shumë shpejt muna mu trash, shumë shpejt muna mu dëpsu, dyja t'i bëj shumë shpejt, që munona sot dhe pak me mojnë një farë balance, jo dieta, jo diçka, kështu po, si mos, si njeri, si zdo njeri që e din paka shumë organizmin e vetë dhe e din qka e trash, qka e dëpsën, qka e bën ma keq, paka shumë munon. Unë mënej që festivalet jenë për me promovu artista. Ajo është në festivalet, ne për botë mua nuk bëhen kësillaj festivalet, këto bëhen në Itali dhe Shqipni. Ato jenë për me promovu ma shumë artistat ri. Unë e kohë, kër e kom pas kohën e festivalive, nuk kom shku, e kom kalu shumë ma mirë se që me shku në festival, edhe tashmo nuk e kom kohën për festivali, kështu që për mu nuk kom kur gjë kunder, absolutisht, është një promovim shumë mirë për artistat ri, po unë nuk e kam kohën, nuk kam asë kohë, më marë për mu është këjtë humbje kohë. Nësë në tardë nuk kësha shku në festival, kësha shku veç për qef me po që është me shku në festival, për ndryshë është humbje kohë për mu. Nëse e merëm, në vendin tonë ma shumë ka kjerë, se mjaftë ka kjerë, kësha thoni kësha hek do kjerë, se është bodë shumë guzhë në qytet, po repera jo, repera dhe gjdo lëtë talenta, qëfar do loj talenti që është muzikë ose qëka do tjetër ka nevoj, normal, non stop ka nevoj, sot do ma shumë që ka, aq ma mirë, si do mos me një vend vogën qëfar jetoj në, po pse jo, unë menej që duhet njerës të më koncentru ma shumë kvalitet se në sasi, diqysh, vetë mundet e këmë pa që ka shumë, ma shumë sasi, sësa kvalitet.
Manej, këto punën e reperave ko mujtë me vërtetu mas shumë të prej vetës, e shumë prej energjisë tem që e kom, që sa vjet, kom nështë ako mas shumë energji në këtë aspekt se sa një 17 vjeqarë që ka fillu stash. Për që ta pak ja unë gjohë për të ma dhe trive që dalën shumë prej kohës kër ja kënja njësë na dhe prej kohës sotit e kanë mujtë me thonë 100% ma letë. Edhe prap nuk e kanë energjin që e kena pas na në fillimet. Ose dhe qëtash që e kam unë energjin. Kështu që ajo është pak një mangësi që vë njerëzve me pas vullnet edhe energji ma të madhe. Se edhe kjo është një loj pune. Nuk është kundër përgjigje, nuk është edhe dedikume askujnë. Ajo është shkur me thonë një... Unë nuk e kom bombardu kërkan, unë e thjesht vesh që i kom qitë barjera rrëdhë vetës. Dhe me thonë, e kum kalzu ku është zona ndalume, dere që aty mund me arë kush dënë, që anë e së mund me hi. Kështë që thjesht kjo është vëshmë mbrojtje, nuk është nëj dedikim nda i dikuj ato se bëj asë njëherë, se kum bëj asë njëherë, se menej që e meritën dikush me mjavu një dedikim, se në fakt mune ato e marë si reklama shumë, veç për qatë arsye, a për asë një arsye tjetër. Nuk kam qef mi bo reklamë kërkujna, sa dhe keqe që e mirë nëse një emën për mene dikun, ajo është reklamë, kështë që une nuk kom dash kur me bo ata. Asë nuk e bëj. Ato e në andrat fëminis, kisha me thonë, njeri i menon në shkollë në më vetë, nështë ta kështë kërë në kërën klasë të parë, dytë kështë a thonë ku me bo mjekë ose së pëdi qka, po si do zhe tjetë tash mo une nuk muj me bo diqka tjetër. Nëse ndash nuk i dihet, apo më herët ndoshta kisha thonë diçka tjetër, tash po thon diçka tjetër. Ndoshta në të ardhmen ku më thon diçka tjetër se koha e bën të veten edhe gjithçka ndryshon. Po për mund mendoj se ku më kanë diçka gjithmonë ku më sillën rreth show biznesit, çka do që është ajo, çka do që ka të bëj. Është puna që një mas mirë, ti është puna që e bëj me qef, është puna që e këmë bu pej fillimit dheri tash, s'këmë bu kushfar punë tjetër. Kove të fundit, një mënu non-stop një shmang dhe bashkëpunimit dhe kejtë seneve që ako të bëj me jashtë bëha bastarës, jo për në arsye, se dhe këtu ka ndodhe dhe shumë kolegë nështë ta me më keqë kuptu në raste ndryshme për shkak se kanë kërku një bashkëpunim ose në diçka nuk jem konë shumë i gatshëm në momente caktume me bu ato. Unë e këmë në kina një plan biznis që e bëj për një periud ko gjatë gjatë, për shumë unë tash dherin periudën e janarit unë e di kej që aku me bëdu, dhe nuk gjithë sen që vjen në qëtë kohë për mu është veç duhet me qitë mëra pa asajna, për ndryshe mu gjithë që kam del prej binarëve dhe nuk muna me kontrolu kur që. Tek e fundit njerëzve nuk jo interesën kush kënën, njerëzve jo interesën në fundit me koni kongë shumë e mjetë. Edhe me kom projekti final shumë mirë, që ajo është me rëndësi.